Rrezikshme se sa kurthat dhe mashtrimet e dreqnit. Pastaj të dashurit e mi, pyetje tjetër tha, e qit pyetje tha kam me të nxonë ngusht. Tha cila është një pemë e cila i ka 12 degë, secilën degë i ka 30 gjethe, në secilën gjethe i ka ka 5 fruta. Është një pemë i ka 12 degë, secilën degë i ka 30 gjethe, në secilën gjeth i ka ka 5 fruta. Tha shumë është e lehtë, tha. Viti tha i ka 12 degë, tha viti ka po 12 degë, tha vitit, tha 12 muj, 30 gjethe, janë ato çdo muj ka 30 ditë, e 5 fryte, po dhe edhe tha 5 fryte, tha, 3 herë, 2 herë tha e rrok dielli, 3 herë tha nuk i rrok dielli, tha janë 5 vaktet e namazit, sabahi tha s'e rrok dielli, akshami dhe jacia, kurse ato fryte që i rrok dielli tha është dreka edhe ikindia. Pra, këto ishin pyetjet e priftit që ja bënën muslimanit.